Po gjithsesi logjika politike thotë që në konkurrencë me zotin Konjufca, zoni Osmani do të kishte gjasa më të vogla. Për shkak të numrave të mëdha të vendosjes. Nëse s'merr pjesë opozita. Po. Në rastin nëse opozita merr pjesë opozita, pastaj situata ndryshon. Mund të ndryshojë zoni Osmani kishte votat e tyre. Nëse edhe qytetar kandidohet edhe fillon procedura, eventualisht në raundin e parë ndoshta del me vota më shumë se sa nëse këta që thonë që e kishin votuar. Tani mbështetun logjikën që e thatë pak më herët, dhe atë që tha shumë pak më herët se jo. Zonja Osmani nuk po kërkon vetëm mbështetjen, po kërkon zgjedhjen. Dhe në fakt ajo nuk kërkoi as mbështetjen sepse nuk lëvizin nga zyra e saj. E para punës logjike dhe praktike që do duhet bënd është ta kontaktonte secilin nga deputetet. Ndoshta ka kontaktu mirë për s'ka qenë transparente. A dim që si ka kontaktu kështu po pyetje? Po se di ma si ka kontaktu, që kështë problem. Nga informata unë e di që ka kontaktu deputete individual. Po, a mund është ta konfirmuar? Branda Lidhës Demokratike ka kontaktu deputete individual. Branda Lidhës ka kontaktu publiku se ne. Dhe nëse, po pyetja tani është kështu, nëse ti s'arrin mi marr 30 vota nga deputetet individualisht, i ka fajt një parti tjetër apo i ke fajt ti? Jo. Presidenti i Kosovës... Nuk mund të zgjidhesh president duke qëndruar zyra dhe kërkuar dhe votën edhe... Apo do të thonë një sen faktik, presidenti i Kosovës nuk mundet me u zgjedh pa lëvizjen vendvendose e cila i ka 57. Pik. Një. Dhe pa njënën për 2 subjekteve tjera që janë më të mëdha Ka 66, teknikisht 66. Mirë, na em këtë rast, nëse i ka lëvizja 57, pse nuk i llogarisin votat e AK-s, e cila si duket nuk është e interesuar të shkohet në zgjedhje dhe në këtë rast do qëndroj dhe do votoj. Nuk e bën diferencën. Nuk e bën diferencën. Nuk mjafton vetëm AK. I kanë... Duhet edhe LDK 66 plus 62, 72, më falë. Në një rast ku mund të qëndroj në sala dhe lista serbe me 9 deputet, edhe është vonë mja kërku votat pas AK-s kur e ka shpërfil gjatë këtyre ditëve në konsulta. Ka komunikuar askush me ta. Ndoshta zonja Osmani. Do qoftë në rundin e tretë, nëse i duhen 61 vota. Po qysh me shku deri te rundi i tretë? Qysh mi siguru 80 deputet. Po tani po flasim për interesimin e opozitës, do të thotë është thënë Ester thënë disa herë që opozita nuk ka interesim të shkojë në zgjedhje. Andaj nga sot mundet me ndryshu rrethana. Sheni indikacion që vërtet Jo, pse mundet me ndryshu, sepse çfarë sjell që ky rezultat? E sjell një president të lëvizjeve vendose zotin Glau Konjuca. Pra, nuk kam kurrë me zotin Glau Konjuca, po e sjell një president nga lëvizjeve vendose dhe 3 pozitat kryesore të shtetit për herë të parë në Republikën e Kosovës do t'jenë të udhëhequra nga një parti politike. Gjë që s'ka ndodhur kurrë në kalumen. Ka ndodhur me marrëveshje politike me subjekteve. Ka qenë kryeministri i partisë, presidenti i partisë, pra marrëveshje politike. Pasi që nuk pat konsensus, këta do ta marrin, çka kanë me thonë këta para publikut. Pra Partia Demokratike e Kosovës mendoj që do ta ketë më lehtë edhe nëse shkon në zgjedhje, sepse edhe në rezultatin e egzistues apet dele 2 tani ashta. Mirë, deri tani kështu. Ku është problemi këtu? Unë e shoh problemin pak më të madh te lidhjet demokratike dhe të aleanca për ardhmërinë e Kosovës, që e kanë të vështirë në këtë situatë, sidomos për aleancën, pra mund të siguroj edhe 5% mas 45 ditëve, që është pak problematike. Sidomos pas dorëheqjes Haradinajt. Dhe mas dorëheqjes Haradinajt, dhe për lidhjen demokratike e cila nuk i ka mbulu mirë problemet që i kanë parti. Ato janë mbulu momentalisht. Aty ka pak naci brava. E dim edhe një gjë tash, nëse po flasim për informata që i dim kështu, e dim edhe një gjë që zoti Kurti dhe zoti Abdigjiku kanë fol për kandidaturën e zonës Osmani. Edhe kanë ardhur në përfundim që edhe po të bëhen bashkë, i kanë më së shumti 79 vota ose 79 deputet. Në këtë rast, sikur të kishte qenë edhe AK-ja, kishte kry punë ndoshta. Mirë, po s'është komunikuar me ta asnjëherë ndoshta. S'po ka aq sa di unë, nuk di që ka komunikuar ndonjëherë zoti Kurti me AK-n. Zoti Haradinaj me Abdigjikun ka komunikuar. Zoti Haradinaj përmendi që i ka kërkuar nga opozita mu bashku, gjë që s'ka mujt mi bashku, e tha. Kështu që duhet po ashtu ta kemi të qartë që edhe po të kish dash lëvizja vendosje ta kandidoj zonin Osmani, nuk do të kishte qenë zgjidhje e këtij problemi, pasi që nuk do të sigurohej 80 voçi në kuvend. Kjo është diçka që është thënë edhe publikisht. Tani në këtë rrethon, se po thoni ka ndryshuar rrethana dhe opozita nuk do që të lejoj që shteti krejt pozitat kryesore t'ja lejoj një partijet vetme dominimin e plot. Atëherë, deri tani është thënë që opozita po shikon interesin e vet partijak
dhe nuk po shkon zgjedhje, po mban vendin të bllokuar, duke ju friksuar zgjedhje dhe një procesi. Në rast se kësaj radhe duan me gjithat zgjedhje, duke marrë përsipër rrezikun edhe të humbjes së ndonjë vote, ai bie që po mendojnë konstruktivisht, po mendojnë për të mirën e shtetit. Unë fola në bazë prishën balancat. Unë fola në bazë të dy deklaratave publike që i lëshun Lidha Demokratike e Kosovës dhe Partia Demokratike e Kosovës. Pra, deklaratat e tyre politike, çka ata na thanë sot, është që partia në pushtet po donë me kap shtetin tërsesht. Po pyet. Që shtu përna thonë ata, që kanë me bo nesër, që mund të ndryshoj kë 24 orëshe që do të ketë takime edhe do të ketë tentime për me shbloku procesin. Nëse Glauko Njusa zgjidhet kryetari i Kuvendit, pozita e zëvendës kryeministrit dhe Ministrit punëve të jashtme mbetet vakant, aty mund tani do kalkulime tjera me fillu. Po pyet, atëherë nëse opozita megjithatë po merr rrezikun me shkon zgjedhje. Me LDK nuk mund të arrit numrin e nevojshëm. A kemi tani para një opozitë konstruktive? Sepse Kurti e ka shfrytzuar destruktivitetin e opozitës në fushatën zgjedhore të dhjetorit, pra, duke ja bartur fajsin tërsisht atyre dhe narracioni ti bindi votuesit ja rriti votën. Realiteti. Shiko, një vit LDK ka pas ofertën për bashkëqeverisje nga zoti Kurti edhe kanë refuzu. Në bazë parimore, kanë thënë. Tash pas zgjedhjeve të dhjetorit, tash sfundi kemi dëgju deklaratën e tyre zyrtare, mendoj zoti Mustafa ishte ai që e lexoi deklaratën ku thonë që tash kërkojnë marrëveshje klasike, si që quajnë ata, për bashkëqeverisje me lëvizjen vendosje. Dhe thotë, këto është një pyetje e madhe, dhe thotë, dhe një ndryshim shumë i madh, mendoj pozitiv në këtë mes. Pasi që një vit shkumë në përgjithat krizë institucionale në këtë vend, shkumë zgjedhje prapë, për shkak të refuzimit në parim të LDK-s të mos jetë bashkëqeverisje me lëvizjen vendosje, ndërsa tash kur është paranesh zgjedhja e presidentit të vendit, thonë, e vetë një mënyrë që ne ta mundsojmë zgjedhjen e presidentit është sikur të bashkëqeverisim me ju. Do thotë, kjo është ai ndryshimi që ndoshta vlen përmendet. Ndërsa sa i përket PDK-s, mendoj që ndryshimi i tyre ka qenë, s'ka pas ndonjë ndryshim, ata kanë qenë prej fillimit, nëse ka kandidaturë konsensuale, ulemi bisedojmë, e votojmë të gjithë. Nëse jo, atëherë ne do ta propozojmë vetë. Urna Gojnovci pa të më shtu diçka. Po nëse shkojmë në zgjedhje prej kësaj situatës kështu pas zgjedh presidentin, dëmtimi do të kemi dëmtim të secilit subjekt politik, po në radhë të parë ka dëmtu jo transparenca. Pse opozita nuk shkon e fuqizuar, por shkon e lënduar për mendimin tim në këto zgjedhje? Është fakti që zoti Kurti ka bisedu me Partinë Demokratike në 2 raste. Sikur Partia Demokratike të dilte me një emër, publikisht, dhe të thoshte kemi X kandidatin, i cili përfaqëson unitetin dhe konsensusin e mundshëm politik partijak. Dhe të dilte vetë